Kryeministri Sali Berisha vazhdon të akuzoj kreun opozitës për blokimin e integrimit të vendit në bashkimin Europian. Si pas ti, Edi Rama nuk e kishte vullnetin politik për të miratuar tre ligjet që kërkohen nga Komisioni Europian brenda datës 20 nëntor. Me një qëllim jashtëzakonisht absurd, jo të përgjeshëm, blokoj votimin e tre ligjeve që ishin kërkuar nga Komisioni Europian që të votoheshin gjerë me datën 20 nëntor në mënyrë që Komisioni të bënd të shtojtën e raportit me rekomandimin përfundimtar pozitiv për statusin e Shqipërisë. Në një kalkulim do të thosha unë politik fatal, duke besuar se kjo do t'i jep të kredencialet të mëdha qeverisë e blokoj duke përdorë si një pretekst një çështje lokale pa asnjë lidhje me procesin e integrimit. Duke u referuar çështjes së shumë debatueshme të qarkut të Fierit, Berisha tha se lideri i opozitës urdhëroi pretendentin socialist për kreun e qarkut të tërhiqet nga padia e bërë në gjykatë. Në një intrigë, në një lojë të turpshme, në një lojë të pa imagjinueshme në kurriz të çdo shqiptari, Zoti Edi Rama urdhëroi Vangjel Ndrekun të tërhiqet nga padia gjyqësore. Misioni u krye, s'na duhet më gjykim. Pra, ky është qëndrimi i kryetarit të PS-s ndaj ligjit, ndaj pushtetit gjyqësor, ndaj procesit integrimit të vendit. Në deklarata gjatë mbledhjes së qeverisë, shefi mazhorancës nuk hezitoi të karasojë Edi Ramën me diktatorin Enver Hoxha.